We are pleased to welcome you to the joint press conference of the Prime Minister Edi Rama and the Commissioner Oliver Varheyli. Të Kryeministrit Shqipërisë Edi Rama dhe Komisionerit Varheyli. Thank you and Faleminderit. welcome to Dhe mirë se erdhët në Tiranë të gjithë ju are from the region. që vini nga rajoni. While I'm here together with Gjendem këtu së bashku Commissioner me Varheyli, Komisionerin our Varheyli, commissioner, komisionerin ton, who has I cili been accompanying us all the way and has been na ka shoqëruar gjatë gjithë instrumental rrugtimit dhe ka qenë in kyç this very important change of në këtë paradigm. ndryshim mjaft të rëndësishëm të For the paradigmas. first time, Për herë të we parë, all in the Western Balkans të gjithë agree ne në Ballkanin that Perëndimor bijem European dakord Union se Bashkimi is doing Evropian not just the business as usual nuk po bën but vetëm an punën extra mile e zakonshme, to por come closer po to shkon us, një hap më tej to për t'u afruar me ne, support për të na our mbështetur economic growth and në our rritjen ton integration ekonomike dhe with integrimin ton new growth plan, me një plan të ri which të is, rritjes, as a matter of fact, I cili an out of the box faktikisht është initiative. një nismë e konceptuar jashtë kornize. This is the result of dialogue. Ky This is është the result rezultati of I dialogut. us Ky pushing është rezultat to be listened, I nxitjes to be nga ana jon për t'u dëgjuar, understood in për t'u our kuptuar difficulties, sa u in takon our vështirësive tona, arguments, argumenteve and in our tona ideas. dhe ideve tona. And thanks to this mutual exchange of Fal views, këtij shkëmbimi të ndërsjell we have pikpamjesh, achieved kemi this arritur very important goal këtë objektiv to shumë të rëndësishëm introduce in the traditional për të integration futur process në something procesin tradicional të integrimit Something new. diçka të re, that is diçka very të concrete re që është mjaft and konkrete that can bring us dhe që on mund another level të na çojë në një much nivel faster. tjetër shumë më shpejt. Now, the new growth plan Plani I is rirritjes a platform është një key platform, një to platform speed up kyçe our për të access përshpejtuar in the European Union. hyrjen tonë And në Bashkimin it's an Evropian. instrument Është that will një make this instrument process që do ta tangible bëjë for këtë people. proces të prekshëm për njerëzit. I brought the example of the Solla cost shembullin of e kostos së financial transactions. transaksioneve We in Albania, financiare. but Ne all në the countries Shqipëri, of the por region edhe në gjitha have vendet e rajonit, a lot of people kemi shumë njerëz living abroad. që jetojnë jashtë. And by working abroad, Duke punuar continuing jashtë, to help their ata vazhdojnë relatives, të ndihmojnë të their parents, afërmit e tyre, prindrit e tyre, their families, familjet e tyre në for every atë money dhe. Për çdo they send, the para cost of the që ata transaction dërgojnë, kostoja is e 6 transaksionit times është 6 herë than the më e cost of the lartë transaction of krahasuar me koston e between transaksioneve EU në member para states. midis shteteve anëtare të BE-s. The new growth plan Plani I will allow rirritjes us do të na lejojë bring this cost to the same level ta of the çojmë European këtë kosto member në states. të njëjtin nivel me atë të shteteve Which anëtare. means Çka that we nën will kupton save se just do të in this kursejmë vetëm me këtë €500 million gjysmë miliardi euro. saved from the pockets Do të of kursehen our own citizens nga xhepat e qytetarëve tanë and saved from dhe do të kursehen the nga costs kostot of our own businesses. e bizneseve tona. And this is just one
Dhe kjo është vetëm një prej këtyre gjërave, ka shumë të tjera, të cilat janë pjesë e këtij plani të rritjes, i cili na jep mundësinë të kemi kushte dhe procese që janë krejt të njëjta me ato të shteteve anëtare. Këto gjëra zakonisht kanë ndodhur kur një vend bëhej anëtar. Tani më, ato po ndodhin përpara se sa ne të bëhemi anëtar. Ana tjetër e planit të rritjes është financimi. Më shumë financim për projekte dhe për buxhetet tona. Kështu që jam shumë i kënaqur që arritëm në këtë pikë. Nuk ka qenë lehtë, por është vërtet mjaft shpërblyese. Nga ana tjetër, përpara se sa t'i jap fjalën komisionerit për të shtjelluar më tej, dua t'ju them se të gjitha ato përpjekje që ne kemi bërë për gjatë 10 vjetëve për të ecur drejt integrimit rajonal, përmes planit të ri të rritjes, tani më duhet të ndodhin pa pora apo por pa arsye politike për të mos bërë marrëveshje kështu me radhë. Duhet përfitoj nga ky rast për t'ju thënë të gjithëve se kur flisnim her pas here sa e rëndësishme ishte të ecej më shpejt përmes rrugtimit rajonal e për të arritur më pranë njëri tjetrit me marrëveshjet ndërkufitare për lëvizjen e kapitalit të shërbimeve të mallrave të njerëzve, tani më është e qartë që po të kishim bërë më shumë më përpara, do të kishim qenë edhe më pranë tani. Pra, integrimi evropian shkon përmes integrimit rajonal. Kjo nuk ka pak diskutim, nuk është diçka e debatueshme. Dhe plani i ri i rritjes e bulosin gjë të tillë. Kështu që gjitha gjepurat që kemi dëgjuar për Ballkanin e hapur, për këtë apo atë tjetrën, janë tashmë qartësisht të ekspozuara si gjepura. Sepse kjo është rruga. Tashmë me planin e ri të rritjes, dhe sot patëm edhe një deklaratë të përbashkët që çdo vend të 6 vendet ka rënë dakord se kjo është diçka që duhet ta bëjmë. Dhe nuk ka rëndësi se çfarë problemesh politike kemi me njëri tjetrin, nuk kanë rëndësi. Ne duhet ta bëjmë këtë gjë. Dhe Bashkimi Evropian është i gatshëm të na mbështesë. Por gjithë secili duhet ta harroj se mund të marrë më shumë nga tregu i përbashkët evropian në qoftë se nuk kontribuon plotësisht 100% në tregun rajonal. Pra, e gjitha lidhet me sjelljen e çdo fqinji me fqinjin tjetër. Ja pse çështjet politike duhet të diskutohen mbi baza dypalëshe, duhet të zgjidhen mbi baza dypalëshe, por nuk janë një arsye dhe nuk do të pranohen si e tillë arsye nga Bashkimi Evropian për të mos realizuar gjithçka që ka të bëjë me lëvizjen e lirë të njerëzve, të mallrave, shërbimeve dhe kapitaleve. Komisioner, fjala është për ju. Faleminderit shumë, Kryeministër. Ndoshta e mbani mend dhe në fakt ka ndodhur në nëntor që u bë ky propozim. Por unë mund të ndaj dhe një sekret me ju, që ideja e të gjithë planit të rritjes ka qenë kryesisht i konceptuar pikërisht këtu, në Tiranë. Në diskutimet e mëparshme që ne kemi pasur me Kryeministrin, por edhe me udhëheqësit e tjerë të rajonit.
Pra, nuk është vetëm ide kjo e Komisionit Evropian apo e Bashkimit Evropian apo e Këshillit Evropian që ka vendosur që kjo gjë të krijohet e të realizohet, por ka qenë edhe ideja e të gjithë rajonet. Prandaj mendoj që ju shihni sot, dhe me qenë se është dita e fundit e muajit shkurt, ne tashmë po flasim dhe po themi se çfarë do të zbatojmë nga ky plan për këtë vit. Parlamenti Evropian dhe Këshilli i BE-s po punon për legjislacionin e duhur që të miratohet legjislacioni i duhur, por kjo punë po vijon dhe ne vijojmë edhe diskutimet se çfarë do duhet bëhet. Prandaj dita e sotme ka qenë edhe një inkurajim i madh për të gjithë ne për të ecur përpara në mënyrë të përshpejtuar. Kryeministri, për shembull, përmendi SEPA-n ose zonën e përbashkët të pagesave në euro, nga e cila do të përfitojnë si bizneset ashtu edhe qytetarët. Unë dëshiroja të përmendja kursitë e gjelbra, që një gjë të cilën ne e krijuam gjatë periudhës së Covidit. Ndërkohë është një gjë që ka shpëtuar njerëz, biznese. Dhe kjo vetëm vitin e shkuar dhe nuk funksionon plotësisht gjithandej. Dhe kemi pas 20 vite kohë pritjeje për kamionet. Kjo tashmë është hequr. Nuk ekziston më. Dhe mund të arrijmë edhe më shumë. E të kursejmë edhe më shumë kohë. Pra, këto janë ato element, këto janë ato gjëra të cilat njerëzit duhet t'i ndjejnë, t'i prekin, t'i shohin, të jenë pjesë e tyre. Këto janë ato risit e këtij plani. Sepse sigurisht që Europa është shumë burokratike, gjithmonë bëhet fjalë për plane, instrumente, masa, por mendoj që këtë herë ne kemi mundësinë që të tregojmë edhe se cilat janë përfitimet e drejt për drejta ekonomike të një vendi që kur bëhet shtet antar dhe cilat janë edhe të mirat që sjell në shoqëri antarësimi në BE, sepse këto ne tashmë kemi mundësi t'i ndajmë me rajonin përpara se ju të bëheni pjesë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që një element tjetër shumë i rëndësishëm është elementi që do të thotë që rajoni juaj mund bëhet gati për antarësim në BE edhe më shpejt. Kjo do të thotë që ne nuk është se po negociojmë me terma abstrakte, që si dhe kur pas antarësimit do të fillojnë të aplikohen rregullat dhe standardet e Bashkimit Evropian nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Jo. Këto vende po fillojnë të aplikojnë këto rregulla që sot, në mënyrën që ne, kur të arrijmë tek antarësimi, kjo gjë të jetë kryer tashmë dhe nuk do të flasim fare për këtë gjë, sepse do të jetë realitet në atë moment. Elementi i tretë që dëshiroj të theksoj sot është që sigurisht që ne e kuptojmë që pjesëmarrja në tregun e përbashkët ka të bëjë edhe me konkurrencën. Dhe konkurenca në tregun e përbashkët të BE-s është e fortë. Pra, konkurrueshmëria e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian krahasuar me ato të Ballkanit Perëndimor është shumë e madhe dhe do të ishte padrejtë që ne të kërkonim partnerëve tanë të Ballkanit Perëndimor që të merrnin pjesë në tregun e përbashkët, ku ata kanë më pak mundësi për të konkurruar në krahasim me kompanitë tona, të cilat kanë avantazhin e tyre dhe për këtë arsye ne po japim fonde shtesë si pjesë e këtij plani për të ndihmuar të gjitha reformat të cilat janë të nevojshme, të domosdoshme që këto reforma pra të kryhen, sepse shumica e këtyre reformave kanë koston e tyre financiare, kosto financiare për bizneset, kosto financiare për qeverinë, kosto financiare për shoqërinë. Por ne jemi të gatshëm që ta lehtësojmë këtë punë dhe ta zbusim këtë kosto dhe për këtë arsye udhëheqësit e Këshillit Evropian kanë vendosur pa as edhe një ndryshim propozimit që i kemi bërë ne në rishikimin e këtij dokumenti dhe kjo është e vetmja pjesë e këtij dokumenti që u miratua pa kurrë farë dyshimi dhe ndryshimi.
që ne jemi të mendimit që 6 miliard euro do duhet që të ndihmojnë rajonin që me anën e kësaj mbështetje financiare, pra ju do të shikoni pikrisht që këto janë sasia e fondeve që u jepen shteteve anëtare sipas fondeve strukturore. Dhe deri në vitin 2027 rajoni do të gëzojë të njëjtin nivel intensiteti ndihme. Kjo do të thotë gjithashtu që edhe mund të thuhet madje që do të jetë shumë e vështirë, ose pas vitit 2027 do të ishte e vështirë që vendet e rajonit thoshin që ne si jemi gati për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. E në fund të fjalës time, më lejoni që fal diçka që tha Kryeministri, një element që sërish ne e kemi marrë këtu nga rajoni, nga nisma Ballkani i hapur, por edhe nga procesi i Berlinit, dhe ky element ka të bëjë me tregun e përbashkët rajonal. Ne kemi filluar punën me planin e investimeve ekonomike, por mendoj që tashmë kemi kaluar në një nivel më lartë. Kjo do të thotë që në rast se mund ta them me fjalë të thjeshta, në rast se ju dëshironi të trajtoheni si një shtet antar i Bashkimit Evropian, atëherë ju duhet të trajtoni dhe partnerët e Ballkanit Perëndimor si antar të BE-s. Kështu që po të marrim shembullin e SEP-s, pra është gjë e mirë që Shqipëria do ta vërë në zbatim të gjithë legjislacionin e duhur të SEP-s shumë shpejt, por në rast se një shtet tjetër i Ballkanit Perëndimor që po punon për këtë gjë dhe do ta vërë në zbatim këtë skemë në të njëjtën kohë, atëherë Shqipëria do të aplikojë të njëjtat rregulla edhe me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të cilët aplikojnë rregullat e SEP-s. Kjo do të thotë që për bizneset do të jetë më lirë për sa i përket për të futur pra produkte në Shqipëri apo për të bërë biznes me Shqipërinë, por edhe në rast se po bëni biznes me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, kostot tuaja të biznesit do të ulen në mënyrë të konsiderueshme. Edhe ky është një përfitim i drejt për drejt që i vjen rajonit, por ama funksionon dhe funksionon vetëm nëse, siç e tha Kryeministri, nëse rajoni e bën këtë gjë ndër vetes, pra vendet e rajonit ta bëjnë të njëjtën gjë dhe përndryshe nuk do të jepet dot i njëjti trajtim. Pra mendoj që ajo që keni parë sot do të ndryshojë në formë dramatike realitetin në vendet tuaja. Sipas llogaritjeve tona modeste, ky plan, së bashku me planin e investimeve ekonomike dhe duhen ngërshetuar të dyja, sepse njëri është ndërtuar në bazë të tjetrit, rajoni do duhet të dyfishojë ekonominë, të rrisë dyfish ekonominë e vet gjatë 10 viteve të ardhshme. Faleminderit. Pyetja. Shkëlqyesi ka disa pyetje për ju nga gazetarët. Pyetja e parë është David Stone nga AFP. Faleminderit Kryeministër Rama, faleminderit Komisioner. Me këtë plan të ri të rritjes, çfarë parashikoni se do të jetë pengesa më e madhe që do t'ju duhet të kaloni dhe si planifikoni që të përballeni me të në të ardhmen e afërt? Faleminderit për pyetjen. Është pyetje e mirë. Pengesa e vetme më e madhe se cilës mund t'i trembemi është mendësia midis vendeve të rajonit. Sepse siç e thash më parë, ky plan i rritjes, sa i takon asaj çfarë duhet të bëjmë në planin rajonal, është saktësisht ajo për cilën kemi rënë dakord në Parim 10 vjet më parë, kur nisëm procesin e Berlinit. Është saktësisht ajo çfarë jemi përpjekur të çojmë përpara me Ballkanin e hapur dhe arsyeja pse për 10 vjet nuk arritëm të përparonim aq sa do donim ishte mendësia dhe ndërhyrja e çështjeve politike
domestic politics dhe rhetorics retorikës së politikave të brendshme against our own interests. kundër interesave tona. So, obstructing movement of trucks Pra, pengimi i qarkullimit të kamionëve është krejt kundër frymës së procesit Berlinit. Dhe është krejt kundër spirit, but frymës, not only the por jo spirit, but also vetëm the letter frymës, of por the edhe New Growth Plan. shkronjës So së planit të far ri të we rritjes. see good will and Deri the tani joint, shohim që ka vullnet statement të has been mirë. approved by all Deklarata e six. përbashkët është miratuar All nga të six gjashta have agreed vendet. to Gjashtësja ka rënë focus dakord të strongly përqendrohet on working fort Let's see. te puna If we'll së be bashku, able to do ndaj it le të shohim. together, we'll Nëse do move të jemi në very gjendje fast. të bëjmë gjërat së bashku, do të ecim If shumë we'll shpejt. not be Në able to qoftë do it se together, nuk do të we jemi në will gjendje all të bëjmë fail. gjërat të Because gjithë së it's- bashku, do të dështojmë të it's, all gjithë, interconnected. sepse është çdo You gjë e heard what the ndërlidhur. commissioner said. You Dëgjuat cannot atë çfarë tha komisioneri. Pretend Nuk to mund të have pretendosh transactions, që të cost transactions with the kesh European një Union kosto same, and then leave transaksioni cost transactions to me a neighbor. vendet e Bashkimit Because it doesn't Evropian dhe work. pastaj Because they say koston no. tjetër të transaksionit ja lë Say no. fqinjet. Nuk You funksionon, do të thonë jo. So Do to thonë jo, nuk profit mundesh. from what this Pra, plan brings të from përfitosh nga ajo the çfarë EU ky side, plan we have to sjell deliver on the regions. nga ana e BE-s, na This duhet is që one. të japim The second rezultate is nga aspekti rajonal. the internal E dyta, job. është The puna New Growth Plan e is not brendshme. disconnected from the Plani i reforms rritjes nuk është i shkëputur nga in the reformat countries, në from vende, the track record duke of the nisur countries. nga So somehow bilanci i the New këtyre Growth Plan vendeve në accompanies një farë our mënyre, pra process plani i rritjes është një of, bashkëdhëtar i procesit delivering on tonë reforms. të And as for Albania, we have rezultateve në reforma. to move Si Shqipëri, na with a new duhet wave of reforms that we të have ecim përpara practically me një started val të re based on reformash the që screening praktikisht e kemi process, nisur based mbështetur on në procesin many e other, analizës së many legjislacionit, other facts. e mbështetur that are në evident. shumë fakte të tjera që janë të Next qarta. question is Pyetja from Lazar tjetër Semini, nga Lazar Associated Semini, Press. Associated Press. Mr. Commissioner, could you just say Komisioner, a mund të përmendni disa tema konkrete që u diskutuan sot dhe cilat ishin rezultatet e këtyre diskutimeve? Ju përmendët gjithashtu edhe financime shtesë, a mund na tregoni sa do të jetë kjo shifër? Dhe ndoshta një pyetje për Kryeministrin që cili do të jetë hapi i radhës? Ku do të organizohet samiti i radhës? Dhe në këtë aspekt, i ka përgatitur Shqipëria idet për projektet e tjera të mëdha dhe kanë lidhje këto me planin e ri të rritjes? Pra mund të presin shqiptarët diçka si rezultat si vjet dhe sinqerisht në fakt dhe ta them haptazi më shumë para si vjet? I think today Mendoj që sot ne patëm marrëveshje për 4 fusha ku duhet ketë rezultate si vjet. E para ka të bëjë me SEP-ën, që do të thotë një rishikim tërësor i të gjitha aspekteve rregullatore në vendet tona. Shikojmë tashmë që në fakt vendet po përgatiten për këtë gjë dhe që të jemi sinqert, nuk duhet jetë shumë e vështirë për shembull, sepse sistemi bankar kryesisht ka në vetvete banka europiane, që do të thotë që ato duhet të aplikojnë të njëjtat rregulla që aplikojnë në vendet e tyre të origjinës. Por sfida është sa shpejt do të mund të arrijmë ne që këto rregulla të bëhen konkrete në terren, pra sa shpejt do të mund të aplikohen ato. Por mendoj që ka pasur dakordsi të gjerë që kjo gjë do të arrihet si vjet, dhe besoj që do të arrihet si vjet. E dyta ka pasur të bëjë me kursitë e gjelbra. Me kursitë e gjelbra e kemi fjalën që të heqim të gjitha kohët e pritjes në pikat kufitare, që do të thotë që do të rregullohen procedurat doganore në mënyrë që të përshpejtohen kalimet në kufi
në të gjithë rajonin. Ne tashmë kemi disa pika të kalimit kufitar që funksionojnë në formë të dyfisht për shtetet e ndryshme, por duhet ta zgjerojmë këtë në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, pra ta shtrim në të gjitha vendet, në të gjitha pikat e kalimit kufitar. Kjo është sërish një gjë që duhet përfundoj deri në fund të këtij viti dhe në këtë formë në mënyrë të konsiderueshme do të ulë kostot e biznesit për bizneset e ndryshme në vendet e rajonit. E treta fush ka të bëj me punën kërkimore shkencore, që do të thotë që të sjellim brezin tjetër të industrive të ndryshme në rajon, që do të thotë që inovacioni, hulumtimi, kërkimi shkencor, industritë e ndryshme do të kenë nevojë për për të themi në fakt për ato që do të quhej një qendër ku të jenë këto industri, një bërtham ku këto industri të mund të mbështeten. Dhe kjo të krijohet tu në Ballkanin Perëndimor, po flasim për aspektet farmaceutike ose sektorin farmaceutik digital, aty ku njohuritë për teknologjinë aplikohen çdo ditë. E fundit, dhe ndoshta nuk është se nuk e di si duhet shkurtimin, unë vetë e quaj rrjetin falas të internetit në hapësirat publike në të gjithë Ballkanin Perëndimor, pra që të gjithë të kenë mundësi që të hyjnë në internet dhe ne këtë mund ta shikojmë edhe si pjesë të planit të investimeve ekonomike, i kemi fondet për këtë gjë, dhe tashmë duhet të pajisim bashkisht me të gjitha mjetet e duhura që kjo gjë të bëhet realitet si vjet. Pra këto janë ato 4 fusha prioritare për si vjet, ndërsa gjëja tjetër që u diskutua gjërësisht është çfarë do të bëjmë vitin e ardhshëm. Tashmë ne po presim që vetë rajonit na sjell ide, çfarë duan vendet e rajonit që të ndodh vitin e ardhshëm, ku janë pengesat për ekonomitë, për qytetarët, pra çfarë gjërash mund të arrijmë vitin e ardhshëm në atë 12 mujor, që të arrijmë të tregojmë pra ndryshimet të prekshme për qytetarët. Dhe kjo, sa u përket financimeve, është përveç 30 miliardë eurove, për ndryshe kemi dhe 6 miliardë euro, 2 miliardë euro në grante dhe pjesa tjetër me hua. Pra siç e tha Kryeministri, këto financime shtesë do të përcaktohen dhe do të jenë për të gjitha përpjekjet që duhen për reformat për të sjellë vendet tuaja për në antarësim në BE. E kuptoj pyetjen për parat, por mendoj që e përmenda tashmë se sa e madhe është kjo mundësi që kemi këtu, kur vjen fjalat e parat, kur thash se vetëm duke ulur koston e transaksioneve financiare, apo për ta thënë shumë thjesht, shqiptarët jashtë që dërgojnë para në shtëpi dhe që paguajnë 6 herë më shumë, 6 herë më shumë, se sa paguajnë europianët kur dërgojnë para nga njëra pikë në tjetrën brenda Bashkimit Evropian, shkon në një vlerë kursimi prej gjysmë miliardi për rajonin. Gjysmë miliardi. Vlera e transaksioneve aktualisht që kryhet nga qytetarët tanë përmes bankave, sa u përket dërgesave është e ulët. Shumica e kësaj vlere vjen me para në dorë. Një prej arsyeve, arsyeja kryesore, është kostoja, sepse dërgon para në shtëpi përmes bankës dhe paguan koston e transaksionit që është 6 herë më e lartë se ajo që paguan fqinji yt austriak që çon para në Suedi. Janë 24 milion. Është sipër e ulët, sa i takon numrit të transaksioneve, por është vlerë jashtëzakonshme. Këto 24 milion euro do të kursehen dhe do të mbeten në xhepat e qytetarëve e familjeve të zakonshme shqiptare. Janë shumë para, apo jo? Me që po flasim për parat.
sot also because of the long-term obstruction to the edhe Balkans, për shkak long-term obstruction të to the Berlin pengesës process, për një long-term kohë të obstruction gjatë to të CEFTA, Ballkanit të hapur, pengesës për një kohë të gjatë procesit Berlinit, pengesës për një kohë të gjatë të CEFTA-s, the waiting vazhdojmë time të kemi një rajon of the trucks ku koha e is pritjes së kamionëve 26 është million 26 milion orë. while in the European Union Ndërsa në there is Bashkimin no Evropian waiting. nuk ka pritje. If you go to Në qoftë se to the Qaftana do të shkonit custom, te pika you doganore e see Qaftanës, there do të shihni channel aty above which you will një read green lane. kanal We did it mbi under the open të Balkan. cilin What thuhet se we keni are arritur në supposed korsin to e do gjelbër, today që e kemi bërë në kuadër të Ballkanit të and hapur. further with the new growth Por plan, çfarë green presuppozohet lane. të bëjmë sot dhe më tej në kuadër të But planit të green lanes rritjes, among korsit e all gjelbra, of us por and green korsit të lanes gjelbra among us midis and të the European gjithëve ne Union. So, dhe korsit të gjelbra green midis lane nesh dhe Bashkimit Evropian. between us and Italy, Pra, korsi green të lane gjelbra between midis us and nesh dhe Greece, Italisë, and vice korsit të versa. gjelbra Green midis lane nesh dhe between Greqisë dhe Ana Sjellta, Montenegro korsit të gjelbra and midis Croatia, Malit të green Zi dhe lane between Kroacisë, Serbia korsit të gjelbra and, midis Serbisë Hungary and so dhe on and so Hungarisë forth. e kështu me radhë. Just by reducing Vetëm duke 3 hours shkurtuar 3 hours me 3 orë per truck për kamion the waiting, kohën e we pritjes, can increase ne our mund të GDP rrisim PBB-n 3%. ton me 3%. It's a lot of money. Janë shumë para. And it's money Dhe that janë comes para just by që reducing vinë vetëm stupid duke bureaucratic shkurtuar procedures. procedura burokratike të More kota. than that, on projects, Më shumë se sa I kaq, pra më përtej, might sa tell u you takon that just projekteve, few days ago, mund t'ju them se pak ditë më parë, Deputy Prime Minister of Albania zëvendës signed the agreement with Kryeministria EBRD e about Shqipërisë the new nënshkroi railway. marrëveshjen me Berghin për Vor një hekuruz Hani të re, Vor Hani We i are Hotit. preparing more signings. Po, and we përgatitemi are të having nënshkruajmë të already tjera funds marrëveshje for dhe kemi this type of tashmë projects that fonde në are dispozicion për të being lloje projektesh të disbursed. cilat po So lëvrohen. it's about Kështu që hundreds of millions. flasim për qindra miliona. And it's thanks Dhe to what the është Commission fal said. asaj çfarë tha The new Komisioneri, investment planit plan, të ri të rritjes që përmes gives us the instrumentit possibility financimit to ballkanit apply perëndimor na jep and to get mundësinë funds. të aplikojmë dhe të marrim And fonde. this is on energy, Dhe this kjo, is on infrastructure, për this is, energjinë, për digital infrastrukturën, and so on and so për forth. fushën digjitale So, e kështu me radhë. I think that we have a big opportunity Mendoj in që front of us kemi një mundësi It's up to us të madhe përpara nesh. to take it Na or to takon miss it. ne të But, përfitojmë prej saj apo ta It would be a humbasim. great Por historical mistake do të ishte to miss një it, gabim as i it is jashtëzakonshëm a great shame historik që ta humbisnin. Ashtu that siç është një we turp i madh, didn't është succeed turp in 10 years, që ne nuk ja all dolëm. of us, Për the 10 six, vjet, të gjithë ne, to të work gjashtë in ne, this direction. të punojmë në këtë Today, drejtim. we would have been in much Sot, better place, do të kishim qenë në një and pozitë these shumë më guys të mirë would have had dhe much more to give ta us. But djem do të na jepnin, when they see do that duhet na they jepnin have to shumë më deal tepër, with po kur a shohin që group kanë of të bëjnë countries me një that grup want to be vendesh part of the European që Union duan të jenë pjesë e and Bashkimit obstruct Evropian dhe free pengojnë movement lëvizjen e within lirë each other, brenda njëri tjetrit, they say no. thonë First, jo. do it with each other. Së pari to show bëjeni us that we me are njëri not tjetrin, getting closer to troublemakers, but we're getting për closer na to treguar që like-minded ne nuk pa afrohemi me people, ata që like-minded shkaktojnë nations, like-minded countries. shqetësime bela, por që pa afrohemi me vende e kombe që ndajnë të njëjtën mendësi. A2 News CNN. Pyetja e fundit nga A2 CNN Fiorella Beleshi. Eurokomisionerin. No, wait. Okay. My Albanian is quite weak. Shqipa nuk e flas fort mirë, kështu që më lejoni që të vë kufjat. Por më përmirësohet shqipja juaj, Komisioner, po. sa herë ju që vizitoni Tiranën, jo vetëm ju, por dhe drejtuesit e tjerë të institucioneve të Bashkimit Evropian. Të ju lise? Flisni pozitivisht për Shqipërinë, e konsideroni një partner të besueshëm, një vend që luan një rol të rëndësishëm për sigurinë në rajon, një vend që është gati për të bërë hapin e radhës, por vendimet në Bruksel nuk përputhen me këto deklarata. Siç ndodhi në dhjetor, ku me kërkesën një vendi antar të Bashkimit Evropian, Shqipëria u hosh nga diskutimi në mbledhjen e Këshillit të Bashkimit Evropian. Pyetja është, a do ta lejojë Bashkimi Evropian Greqinë që t'i bëhet pengesë për integrimin e Shqipërisë dhe
kur pritet të kemi një vendim për Shqipërinë për hapjen e radhës? Kujtojmë që vetë BE-ja është në prag zgjedhjeve. Ndërkohë për ju, zoti kryeministër, me që pyetjet për planin e rritjes për sa i përket reformave dhe për sa i përket projekteve u zgjaruan, unë kam një pyetje për sa i përket me lejen që të drejtohem për një zgjatim të samitit të ditës së dieshme mjaft të rëndësishëm, ku kishte një propozim nga ana e presidentit të Ukrainës për bashkëprodhimin e armëve. A ka kapacitete Shqipëria për të prodhuar armë dhe si mund t'i vi në ndihmë vendi ynë Ukrainës? Faleminderit. Well, so you want me to talk about... Pra ju dëshironi që unë të flas për Shqipërinë në mënyrë negative? Okej, atëherë, se këtë nuk do ta bëj dot, refuzoj ta bëj këtë gjë. Unë mendoj që hapat tuaj, veprat tuaja e kanë treguar se çfarë keni arritur. Pra, mos harroni ku ishim në tetor të vitit 2019 dhe shihni ku jemi tani. Pra, unë nuk mendoj se ka në Bruksel njerëz që nuk bien dakord për këto arritje të Shqipërisë. Gjithashtu, ne jemi të dakordsuar në Bruksel për faktin që Shqipëria është gati për të hapur negociatat për grup kapitullin e parë dhe Bashkimi Evropian do duhet që të ketë mundësinë ta marrë këtë vendim. Dhe në fakt sado teknik që është si proces dhe që është thjesht hapi i radhës, unë se kuptoj dot sepse nuk e marrim dot ne këtë vendim, edhe pse kuptoj tërësisht rëndësinë e marrëdhënieve të fqinjësisë së mirë, pra marrëdhënieve të mira me fqinjët, por nuk mund të ndërtohen marrëdhënie të tilla dhe të mira me fqinjën në rast se ti e bllokon tjetrin për të ecur përpara. Por që se si ne po përpiqemi të ndihmojmë dhe shpresoj shumë që në muajin e vijim do të kemi atë takimin ose konferencën tjetër ndërqeveritare në mënyrë që të kalojmë te negociatat e vërteta, sepse ne dëshirojmë të hapim negociatat për grup kapitullin e parë, që janë të drejtat themelore, përfundimi i ligjit dhe ndoshta aty mund të diskutojmë këto të drejta themelore në mënyrë më të gjerë pasi të janë hapur vetë negociatat. Faleminderit. I just want to add Dua vetëm të what the Commissioner said, shtoj something that has diçka to do with the substance, not asaj që with tha the procedure. komisioneri që ka të bëjë me We are thelbin, continuing jo me to procedurën. work every day with the Ne Commission. vazhdojmë të punojmë çdo ditë me Like komisionin. We are negotiating Si all të that ishim has to duke be negotiated negociuar officially gjithçka in this phase, që duhej which, negociuar zyrtarisht në on këtë our fazë, view që is very important sipas because it pikpamjes means sonë është shumë e the work rëndësishme here. sepse nën So kupton the Commission që po bëjmë punën is këtu. helping Pra us komisioneri to understand po na what ndihmon we të have to be kuptojmë ready se for, për çfarë duhet të and jemi we will gati continue dhe do të vazhdojmë to do it. ta bëjmë We këtë have gjë. started now and we Kemi are very nisur happy with tashmë the dhe jemi results shumë të kënaqur me of the rezultatet artificial intelligence e model. modelit We të have, inteligjencës created artificiale që for kemi the krijuar transfer për of the European body of law transferimin e activities korpusit ligjor to the të Bashkimit organization. Evropian të akive në legislacionin The shqiptar. translation Përkthimi is being absolutely very, very convincing. është And absolutisht so shumë we'll, bindës. gain a lot of time in the Kjo meantime. ndërkohë do të na When bëj të fitojmë then shumë kohë officially dhe the process kur will procesi go in the next phase, të hy we will zyrtarisht be në much more fazën advanced. tjetër, do të jemi shumë më të Look, përparuar. in the Shikoni. new growth plan. Në planin e ri të There are rritjes very clear ka indications about what the tregues countries have shumë to të do qartë internally. për atë çka vendet duhet të Mostly bëjnë is së rule of brendshmi. Më së shumti është shteti i së drejtës, Internally. së brendshmi. We have advanced Ne more than every other country. kemi in the world. ecur përpara më shumë se çdo We have vend done tjetër sa i takon injustice, shtetit të së drejtës, system sa u what takon the reformave. countries will have to do. Kemi bërë me sistemet doubt. drejtësisë atë çfarë vendet e this tjera gave us pa a dyshim lot duhet bëjnë. Dhe of kjo advantage na when it dha came to take the shumë decision, avantazh because don't forget, kur we were erdhi blocked, puna për të and marrë the Commissioner vendimin. has fought big time. Sepse mos with not harroni, only him, ne but ishim also të many bllokuar member dhe states have fought big komisioni time ka for us luftuar to start the shumë negotiations me much before shtetë than we anëtare did. për Why të nisur were negociatat blocked? Because of përpara se internal se sa i nisëm dynamics, aktualisht. but did Pse u we bllokuan lose për shkak të time? dinamikave të brendshme. We didn't. Por a humbëm kohë? Because Jo, nuk humbëm. as the steering Sepse process show, ashtu as siç the tregon progress show, procesi we worked in the i meantime.
kontrollit e analizës licitacionit shpjegojnë faktet, ne kemi punuar ndërkohë, komisioneri na ka ndihmuar, na ka mbështetur dhe kemi punuar. Nuk është se tashmë jemi në momentin përfundimtar ku çdo vend duhet të bjerë dakord dhe ne do të bëhemi antar. Antarësimi do të vi, shpresoj, uroj in the next 5 or a bit more years, pas 5 apo pak më shumë viteve, apo në mos më gjatë se kaq, dhe pastaj mund të shqetësohemi se dikush po na bllokon edhe pse të mërzitemi sepse nuk ulemi dot rreth kryezës. Po jo tani duam të bëjmë punën, duam të jemi gati si një shtet antar i BE-s në mënyrën se si funksionojmë në 2030. Ky është objektivi ynë. Pastaj, nëse një vend a një tjetër na do apo jo, ky është problem tjetër. Për ne është e rëndësishme që BE-ja të funksionojë këtu, që vendi të jetë si një shtet i BE-s në sundimin e ligjit me institucionet e gjithçka tjetër. Ndërsa sa i takon pyetjes për ditën e djeshme. Patëm një summit shumë të mirë, por edhe zhvilluam diskutime mjaft të mira në nivele dypalshe me presidentin Zelenski dhe të tjerët. Ai summit tregoi diçka që është thelbësisht e rëndësishme, që të gjithë ishin këtu. Rajoni ishte larg duarve të Rusisë dhe ishte këtu si rajon që kërkon të jetë pjesë e BE-s. E gjithçkaje pra. Apo më shumë se gjithçka tjetër. Sa i takon industrisë ushtarake dhe prodhimit të armëve, ne si Serbia, Bosnia apo Kroacia nuk kemi një prodhim, një industri prodhuese të mjeteve ushtarake. Duam ta kemi sfari për veten tonë dhe kemi punuar dhe po punojmë që të gjejmë marrëveshjen e duhur, të gjejmë partnerët e duhur, të ringjallim infrastrukturën tonë të vjetër dhe për të bërë më shumë investime për ne. Së dyti, propozimi nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Presidenti Zelenski na foli për mundësinë e bashkëpunimit, që do të thotë investimi, prodhimi dhe bashkëpunimi. Dhe sigurisht, të gjithë thanë po, të gjithë thanë po, jo vetëm Shqipëria. Të gjithë. Kështu që ky është një proces. Ne e dim shumë mirë që duhet investojmë më shumë në mbrojtje, si çdo kusht tjetër, dhe do ta bëjmë këtë. Gjithçka që mund ta bëjmë në këtë drejtim do ta bëjmë. Dhe sigurisht ka vetëm një kusht, që ta bëjmë këtë me aleatët tanë dhe jo me të tjerët. Kaq është. Pjesa tjetër është thjesht diçka e natyrshme. No, thank you very much. Faleminderit shumë.